musibeti bar. Cenab-ı Hakk'a lemru Allahu azza ve celle Kur'an-ı Kerim. Dhe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kërkoj prej Allahu azza ve celle që Allahu t'ia lehtëson ish erdhimja e vdekjes. Allahu than Kur'an-ı Kerim: "Wa ja'at sakratul maut bil haqq. Dhalika ma kunta minhu tahid." Ja pra, agonia apo dhimjet e vdekjes janë hak dhe janë të vërteta, që çdo njani ka për t'i përjetu ata. Dhalika ma kunta minhu tahid. Saher i përpiq që t'hiqsh prej vdekjes, saher ki hiq prej rreziqeve të ndryshme. Me gjitha ta, Allahu Azza wa Jal e ka bon kader që çdo kush ta shijon vdekjen dhe ti përjeton dhimjet e vdekjes, gjithashtu prej musibete që e pret çdo qas dhe çdo moment çdo musliman dhe jo musliman, ash përjetimi apo pamja e melaqes e vdekjes dhe musibeti tret, ash përfundimi jetës së kësaj dunjaje. Vall, a ka për ta përfundu këtë jetë në vepra që Allahu Azza wa Jall ash i kënaqur, apo runa sot që vdes me një vepër që i thon Allahun Azza wa Jall, e pasta i rinjallet para Allahut subhanu ta'ala në atë vej për që Allahu azza wa jall ashidhru.